Tek monarku i hijeve, ngjarjet janë të gjitha siç ti kanë treguar, siç mamaja ka rrëfyer vazhdimisht ndër vite, apo ka edhe situata të cilat apo personazhe që janë të trilluar, të sajuar për efekt zhvillimi. Questo è un romanzo molto speciale. Questo è un romanzo senza roman shumë special, është jo pa exactamente. Un kam treguar eksaktësisht me saktësinë më të madhe atë çka ngjar. Ishte shumë e rëndësishme për mua të tregoja këtë gjë sepse ishte historia e familjes time dhe pse nuk doja të shpikja, nuk doja të sajoja, nuk doja të rindërtoja historinë e një djaloshi anonim, sepse për të rrefti flitej pak, dije pak për të. Doja ta zhvarrosja këtë histori, pra nuk ka trillim. Është me rëndësi jo më kot pyes për publikun që e merr për herë të parë dhe do e marr librin për herë të parë, ta dita këtë qartë që çdo gjë që lexon është ashtu siç ka ndodhur, pa dashur t'i japësh as ngjyrime, por e vërteta ashtu siç ka qenë. Lidhur me atë që po të rregojmë që e vërteta duhet thënë, sado e vështirë dhe fort rondit se tjetë, duhet thënë për brezat që vinë, në mënyrë të padiskutueshme. Si. Ma non è allo stesso tempo un romanzo. Por në të njëjtin kohë është roman. Edhe struktura dhe dialogjet është kanë tiparet e romanit. Këtë e kam bërë në këtë libër dhe në shumë libra të tjerë, sepse mendoja se ishte nevojshme. Por nuk ka trillim.